Një konflikt mes dy burrave përfundoi me plagosje në Tropoj. Izem Ahmeti, 46 vjeç, sulmoi me armë zjarri 39 vjeçarin Bardhyl Kolobiba. Ngjarja u shënua rreth orës 7 të mëngjesit të sejintes në fshatin Luzh. I plagosuri me armë zjarri Kalashnikov mori ndihmën mjekësore në spitalin e Tropojës dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Pas ngjarjes, Izet Ahmeti u largua nga vendngjarja, por disa orë më pas u gjet nga policia, i fshehur në një shtëpi të braktisur në periferi të fshatit. Sherri mes tyre dyshohet se nisi për motive të dobta. Burimet thanë se Bardhyl Kolobiba kanosi me thik 46 vjeçarin Ahmeti, i cili më pas se sulmoi me armën e zjarrit që mbante pa leje. Policia gjeti dhe sekuestroi edhe armën e krimit Kalashnikov me një krer me municione luftarake. Një konflikt mes dy fqinjve përfundoi me plagosje edhe në Vlorë. Ferdinand Petriti, 57 vjeç, goditi me thik fqinjin e tij, Pilo Sevi. Ngjarja u shënua rreth orës 11 në lagjen Pavarësia në qytetin Bregdetar. Burimet thanë se autori akuzonte fqinjin se i kishte ngacmuar bashkëshorten. I plagosuri ndodhet në spitalin e Vlorës nën kujdesin e mjekëve. Autori Ferdinand Petriti u shoqërua nga policia e Vlorës, ku do të merret në pyetje për sqarimin e rrethanave dhe arsyet e konfliktit me fqinjin që plagosi.